Në vazhdim ndjekim aktivitetet politike në ditën e dytë të fushatës zgjedhore në një blok të përbashkët. Partia Demokratike e Kosovës ka zgjedhur qytetin e Gjakovës që të vazhdoj fushatën e saj elektorale për zgjedhjet e 14 shkurtit. Para simpatizantëve të PDK-s, kandidati për kryeministër nga kjo parti, Enver Hoxhaj, premtoi se do të siguroj vaksinën anti-Covid. Ne jemi të interesuar që po ashtu të mermi me shëndetësinë dhe ne kemi plan që ta vaksinojmë gjysmën e popullatës vetëm gjatë vitit 2019. Hoxhaj tutjeshtoi se me PDK në qeveri do të ketë rritje të pagës minimale dhe pensioneve. Pagën minimale në Kosovë do të arrisme nga 170 në 300 euro. Për invalidet e luftës, për veteranet e luftës, për familjet e dëshmorëve të cilëve ju përkulmi, do të arrisme pensionet në 300 euro. Qytetarëve të Gjakovës, Enver Hoxhaj u premtoi se këtë komunë do të shëndrojnë në një qendër të madhe ekonomike. Gjakovën do të shëndrojnë në një kryeqendre të madhe të zhvillimit ekonomik të gjitha industrive, edhe të tekstilit që ka pas Gjakova, një zone përbashkët e turizmit me Shqipëri. Partia Demokratike e Kosovës di hapi zyrtarisht fushatën e saj elektorale në Skënderaj, në vendlindjen e ish-kryetarit të saj Hashim Thaçit. Kandidati për president Ramush Haradinaj gjatë ditës ka vazhduar aktivitetet dhe takimet zgjedhore. Haradinaj ditën e filloi duke bërë homazhe në prekaz në nderim të heronjeve të familjes Jashari, ku përmes një postimi në Facebook prekazin e quajti Tempull të Lirisë. Në këtë postim ai shkroi se familja sikurse ajo Jashari rrallë sjell koha. Pas kësaj, Haradinaj ka mbajtur një tubim me qytetarët e Skënderajt, ndërkaq ai tha se nëse zgjidhet presidenti vendit, do ta antarësoj Kosovën në NATO. Kandidati për president fushatën zgjedhore e vazhdoi edhe në Mitrovicë ku takoi simpatizantët e AK-s, derisa tha se Kosova do të ecë përpara edhe pa njohje nga Serbia. Kam dhënë ndërhyeshje edhe shefit të veriut, duke mbajtur edhe të ndarë këtë pjesë, por edhe duke mbajtur pa integruar në mënyrë duhet, pa zhvilluar ekonomikisht. Do të aprovoni një rezultat tjetër. Ai rezultat e kam shpjeguar është bashkimi Kosovë-Shqipëri në union, pra në një union. Duke qenë kështu, koleg, unë besoj që ne kemi formulën me u antarësu në NATO. Pra kemi formulën me u antarësu në NATO dhe kjo formulë nuk varet më nga Serbia. Pra nuk kemi të varur nga njohja e Serbisë. Haradinaj po ashtu në Mitrovicë vizitoi edhe varresat e dëshmorëve. Gjatë ditës së enjte, Haradinaj qëndroi edhe në komunën e Vushtrisë. Lidhja Demokratike e Kosovës, ditën e dytë të fushatës zgjedhore e vazhdojnë në rajonin e Dugagjinit. Për dallim nga dje, i pranishëm në këto tubime ishte edhe kandidati për kryeministër nga radhët e kësaj partie, Abdullah Hoti. Ai premtoi për mbylljen e dialogut me Serbinë dhe liberalizimin e vizave. Duhet përmbyllë vitin me liberalizimin e vizave, nuk jam ku premtime për data, por ne përmbyllim ditën me krejt qeveritë e vendit bashkimit evropian si antare të partive popullore evropiane. Edhe t'i kthemi reformave në arsim, reformave në shëndetësi, reformave në ekonomi. Para qytetarëve të Istogut, vendlindjes së themeluesit të Lidhjes Demokratike Ibrahim Rugovës, Hoti përmendi marrëveshjen e 4 shtatorit në shtëpinë e Bardh dhe vendosjen e marrëdhënieve diplomatike me Izraelin. Ne kemi marrë ftesë për të shkuar në shtëpinë e Bardh. Edhe kur kemi shkuar aty, s'kemi gjetë as harta, as stika, as një gjë. Kemi gjetë një marrëveshje për ta nënshkru, për ta negocu, ose për ta nënshkru, e cila fuqizon shtetin e Kosovës në rrjetin ndërkombëtar. Po ashtu, Hoti tha se me LDK në qeveri, vendin e presin investime të mëdha. Vizioni jon tash është që në 4 vitet e ardhshme të zbatojmë projekte që janë të miratuara në Komitetin e Investimeve të rithemeluar këtë qeveri në shumë prej 5 miliard euro. Hoti gjatë ditës u takua me simpatizantët e LDK-s në Pej, Deçan, Klin e Unik. Kreu i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti së bashku me bartësen e listës Vjosa Osmanin në ditën e dytë të fushatës zgjedhore vizituan Pejën, Istogun, Kaçanikun e Ferizajn.
Kurti Osmani derisa në Pej vizituan disa fabrika dhe provuan punën e punëtorëve aty, premtuan ndryshime dhe kulturë të re qeverisje. Zgjedhje këto që do t'i shëndrojmë në një referendum gjithë popullor, sepse shumicën qytetare që është për ndryshime progresive, do t'a dokumentojmë me votën e lirë të qytetarve si shumicë të ardhshme parlamentare e qeveritare. Varet komplet nga ju, sepse ne e kemi reflektuar këtë vullnet tuajin dhe i kemi bashkuar forcat me lëvizjen dhe vendosjen, ashtu si që kanë kërkuar qytetarët anë këndë Kosovës. Me qeverisjen tonë të re, bashkë me presidenten, në do të cilëm një kulturë të re, ku nuk sëndojmë ma për shërbejmë, nuk do të qeverisim për i natë kërkur, asë për hakmarin a i lëkuj, se s'kemi kohë më me hu. Njësaj si në Pej, edhe në Ferizaj, Kurti Osmani kërkuan dalje masive në zgjedhje për të fituar më shumë se 61 deputet. Ndërkaq, derisa esnin në rrugët e Kaçanikut, Kurtin Osmanin i pritin ngrohtësisht edhe një i moshuar. Synimin për të fituar më shumë se 50% të ulësve në kuvend, Kurti e tregoi edhe përmes një takimi virtual me zyrtar të Partisë Socialdemokrate të Gjermanisë. Pasi që dje nisi fushatën zgjedhore për zgjedhjet e 14 shkurtit, në ditën e dytë të saj, nisma socialdemokrate zgjodhe të takoj rininë e partisë. I pari nisme socialdemokrate Fatmir Limaj kërkoj nga të rinit të kësaj partije angazhim dhe rështim në rrugën e çlirimtarëve, në mënyrë që nisma të del triumfuese në zgjedhjet e 14 shkurtit. Mos u zgjeni asgjë në këto dy javë. Jeni në rrethana të tjera. Shqiptarët tërsisht të vitë në një vëzim, një vëzim me përshmët më shasarët e juaj, me dhe në vajtë, që kërë është një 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 shqiptarët të vetë, me të rrëmë e vitin ka me 14 shkurë. Limaj as në ditën e dytë të fushatës nuk la pa gozhdua rivalet e ti politikë. Do gjallë të bukura në qështë së faveta. Nuk me ato dhire të kamën në qësë s'ki pasë të tanishmi. Nuk me ato e në panë duha dhe unë, nëse nuk i gaxhë nëse s'ki qeni gaxhë me bonë, di shka për të. Limaj tha se ëndra e të rinjeve për një Kosovë të konsoliduar është e përbashkët me të nismës. Nisma socialdemokrate fushatën zgjedhore e ka nisur dje në komunën e Prishtinës.